i vrarë para sa vitesh në veri në Kosovës. Zëvendës kryeministri i Kosovës Herdin Kuçi tha sot se qeveria e tij synon të veprojë për ndryshimin e gjendjes në verin e vendit të banuar me shumicë serbe, por vetëm në bashkërendim me faktorët ndërkombëtar. Veri u vazhdon të jetë jashtë kontrollit të autoriteteve të Prishtinës për shkak të mospajtimit të pjesëtarëve të komunitetit serb në atë pjesë me pavarësinë e Kosovës. Duke i bërë një vlerësim punës së Ministrisë së Drejtësisë që ai drejton, zoti Kuçi tha se situata aktuale në veri është e tillë që për një kohë të gjatë ka kurzuar shpenzimin e shumë energjive për zgjidhjen e situatave të vështira. Unë vend që të mendoj se si të zbatuan lëndët në drejtësinë e veri, unë mendoj po që një posavit veçantë zupin po të mos më merrni terminologji politike, por gjeografike më shumë. Unë sa duhet mendoj si ti dërgoj gjyqtarët atje. Dhe kjo është një prej sfidave të mia, nuk mund ta zgjidhë vetë këtë sfidë. Unë do të jem më i parë si kryesor, do të jem sfiduar si kryesor i kësaj, por më duhet mbështetja e Oleksit dhe Ekforit në veçanti në aspektin e sigurisë. Mbështetjen vendore kam të plotë, besoj në mbështetjen ndërkombëtare për na shpenzohet energji, pa po kjo pjesa ju që duhet merrem edhe me atë. Ndërka që autoritetet serbe kundërshtojnë çdo përpjekje për vendosjen e autoritetit të Prishtinës në atë zonë, sekretari shtetëror në Ministrinë Serbe për Kosovën Oliver Ivanović ka theksuar se Prishtina nëpërmjet trysinive në veri po përpiqet që të forcojë pozitën e saj në bisedimet aktuale me Beogradin. Ai u ka thënë mediave serbe se pjesë e këtyre trysinive është edhe ndërrimi i komandantëve të policisë së Kosovës në veri pa pajtimin e popullsisë serbe dhe përlemërimet për vendosjen e doganave për mallrat që importohen nga Serbia. Si pas ti, serbëve në veri nuk mund të imponohen institucionet e Kosovës. Ja mësim da to një mogu që prosto në postoju njëdhe institucija. Mendoj se kjo është e pamundur pasi nuk ka asë një institucion dhe asë policia, asë në Kosovë dhe asë kun në bot, që mund të arri sukses serios nëse nuk ka bashkëpunim me popullsin. Ata tash kanë një numër të vogël të bashkëbiseduesve në mesin e serbëve në veri dhe me këtë përkraje ose mos përkraje, ata nuk mund të imponojnë qëndrimin e tyre dhe asë institucionet e tyre. A i ka theksuar ndërkaq se Prishtina është vetëdijshme se duhet të diskutojë me Beogradin çështjen e veriut të Kosovës, por nuk është pajtuar me ide të ndarjes tokësore të saj, një ide kjo e cila është reaktivizuar nga pjesëtarët e qeverisë së Serbisë. Zëvendës kryeministri Herdin Kuçi edhe sot hodhi poshtë një mundësi të tillë dhe paralajmëroi për pasojat e kërkesave të tilla. Kosova nuk kontribon në proceset që krijojnë kriza të reja, cilat do të jenë me lëvizje tektonike. Jo vetëm për Kosovën, dhe nuk fillon dhe s'përfundon Kosovën. Dhe Kosova është për integrim në Union Evropian që zgjidhe më e mirë, jo vetëm për lirinë, për liberalizimin, për ekonominë dhe sigurinë, po dhe për zgjidhjen e problemeve etnike që kanë mbetur jashtë territorive të shteteve ëmë, nëse më lejohet ta them kështu, dhe e treta që ka është kryesorja. Serbia duhet të jetë e kujdesshme në hapjen e temave. Kosova nëse shkohet me këtë trend, do t'i hap temat që Serbia nuk do t'i mbyll asnjëherë, do të hap temat që Serbia jo vetëm gjenerata ekzistuese, po dhe gjenerata që do të lindin në pas 100 viteve në Serbi do të ndihen me turp. Autoritetet ndërkombëtare thonë se veri është dhe do të mbetet pjesë e Kosovës duke hedhur poshtë çdo mundësi të ndarjes së tërësisë tokësore të shtetit të ri, por ata thonë se veri do të jetë pjesë e bisedimeve që po zhvillohen aktualisht ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Diplomacia evropiane i shef këto bisedime si një mundësi për shkrirjen e marrëdhënieve të ngrira ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat siç thuhet duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, por bashkëpunimi rajonal dhe sundimi i ligjit janë rëndësi thelbësore për realizimin e këtij synimi.